Ushtria Qlirimtare e Kosovës ka në plan të qëndrojë në bazat e saj në Krajinë derisa të mbërrin trupat e NATO-s. Ajo e konsideron mbrojtjen e popullsisë lokale si përparësinë e saj të parë, i bëri të ditur agjencisë Reuters zëvendës ministri i mbrojtjes i UÇK-s kolonel Bislim Zyrapi. Nga ana tjetër, Ushtria Qlirimtare e Kosovës deklaroi sot në Tiranë se nuk do t'i sulmojë trupat jugoslave kur të tërhiqen nga Kosova. Jemi të gatshëm të tregohemi të përmbajtur, por nuk do të heqim dorë nga e drejta jonë për vetëmbrojtje, thuhet në një komunikat të UÇK-s, të firmosur nga përfaqësuesi i saj politik Hashim Thaçi. Objektivi i UÇK-s është tërheqja e forcave ushtarake dhe paraushtarake serbe nga Kosova, dhe pas nënshkrimit të marrëveshjes së paqes, u kemi bërë thirrje të gjithë luftëtarëve tanë të tregohen të përmbajtur, i bëri të ditur AFP-s zëdhënësi i UÇK-s Jakup Krasniqi. Krasniqi shprehu kënaqësinë për nënshkrimin e kësaj marrëveshje që përfaqëson perspektiva të reja jo vetëm për shqiptarët e Kosovës, por për të gjithë rajonin. Marrëveshja duhet të ishte nënshkruar gjatë konferencës së paqes së Rambujes, pa bombardimet dhe pa masakrat, shtoi ai. Më pas, Krasniqi siguroi se UÇK-ja do të respektojë të drejtat e pakicave etnike të Kosovës sipas normave ndërkombëtare. Civilët serb të Kosovës i kanë të gjitha garancitë se të drejtat e tyre do të respektohen. Për ata që kanë bashkëpunuar me forcat serbe në masakrat e banorëve të Kosovës, shtoi ai, mendoi se ata duhet largohen vetë nga Krajina. Sidoqoftë, UÇK nuk do të hakmerret. Më në fund Krasniqi bëri të ditur se organizata e tij është e gatshme të diskutojë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe NATO-n për të shndërruar në ushtri profesioniste. Kjo ushtri, sipas tij, do të vendoset nën komandën e NATO-s gjatë pranisë së saj në Kosovë. Nuk mendoj se një polici lokale është e mjaftueshme në Kosovë, tha ai duke përfunduar.